Albini ka fitu 51%, s'ka pas nevojë me shku mo në zgjedhje. Mërgata e voton gjithherë, edhe ai që i ka matë në krye, e voton. Albini jo për qëto edhe 4 vjetë, po duhet me vazhdu edhe një 20 vjetë. Sa fabrika ka qenë në Gjakovë, krejt i shitën, erdh Thaçi në qeveri, për mua, nesër inshallah e lëshojnë, po në qoftë se ka bo gabimet me vrasje shqiptarëve, inshallah se lëshojnë kur. Tu gjyku padrejtësisht? Nuk është padrejtësi se kur kush nuk merr badihava. Pa hongër hudër era nuk vjen hiç kur. Këta për veti janë mirë, popullin i morën në qafë. Kanë bo dallavere me LDK-n sa kanë mujtë. Unë e Ramushin e kom tonë stema nena, parlamenti tha Ramushit. Këtë tokën që e ki marrë, ti paguj pare krejt. Kanë marrë arin e kanë marrë ka 1 euro, 2 euro, kanë shit ka 6.000 euro, se s'ka pas shtet. Kanë marrë se cili për vetë, fabrikat i shitën krejt. Ku jemi sot? E shit në është, për sa vite? Ata i kanë shti në xhepat vetë.